Albana Fico nuk do tjetë më drejtoreshe përgjithshme e qendrës spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë. Report Televizion ka mësuar se ajo ka dhënë dorëheqje, ndërsa ky vendim vjen 44 ditë nga zjarri në urgjencën e re, ku prej javësh tashmë shërbimet mungojnë. Spa ka përfunduar hetimet dhe ka tërguar për gjykim ish gjyqtarin e Elbasanit Ilir Pasha, i akuzuar për korrupsion, fshehje pasurive dhe pastrim parash. Më herët GKK i kishte vendosur sekuestro preventive një apartamenti 105 metra katror dhe sekuestrimin e makinës që gjyqtari Pasha i kishte në emër të Vjerrit dhe Kunaq. Një sasi tritoli ka shpërthyer në oborrin e banesës së një 62 vjeçare në Shkodër. Ende nuk dihen motivet, por sipas policisë autori ishte maskuar dhe me motor kur ka hedhur lëndën plase në portën e banesës dhe është larguar. Për javën që lan pas në gjithë vendin janë gjobitur 30.376 drejtues automjetësh. Policia thotë se janë gjobitur në gjithë vendin 1.512 shoferë që përdorin celularit dhe 6.364 drejtues që lëviznin me shpejtësi deri në 189 km/h. Ka filluar një takim tripalësh mes delegacionit Kosovës dhe Serbisë në nivel të krye negociatorve me ndërmjetësuesin e përfaqësimit të posaçëm të Bashkimit Evropian, Miroslav Lajçak, për çështjen e dinarit serb, përdorimi të cilit nuk u ndalua në Kosovë muajin e kaluar. Gjatë një bisede telefonike me kryeministrin e Izraelit Benjamin Netanyahu, presidenti francez Emmanuel Macron ka konfirmuar kundërshtimin e tij ndaj ofensivës së forcës së mbrojtjes së Izraelit në Rafah dhe e paralajmëroi atë se çdo vendosje detyruare popullsisë do të përbënte një krim lufte. Pas humbjes ndaj Kilit, kombëtare shqiptare e futbollit luan sot në Stockholm të Suedisë, miqësorën e dytë të muajit mars, atë kundër ish skuadrës Zlatan Ibrahimovic. Në orën 19:00 kuqezin zbresin në fushë ndërsa para mediave në Stockholm, trajneri brazilian i kombëtares shqiptare Silvinho tha se lojtarët janë në ankth për listën e Euro 2024.